kudo që të shkoni këtë verë, merreni me vete internetin e shpejtë. Qëndroni në lidhje nga laptopi ose tableti juaj me modemin 3G AMC Wi-Fi në shtëpi, në plazh dhe kudo ku ndodheni. Thjesht vendoseni në prizë dhe krijoni në çast një pikë interneti Wi-Fi. E gjeni ekskluzivisht në çdo dyqan AMC. Okay, ma, të shvërën prisë dhe ke internet. AMC, bota jonë, ti.